Mirëdita, ju përshëndes të nderuar përfaqësues të medias. Ditën e sotme, përfaqësuesit e Partisë Demokratike po dorëzojnë kallëzimin e tretë penal për inceneratorin e Firit në strukturën e posaçme antikorrupsion që njihet si SPAK. Në momentet që flasim, po depozitohet ky kallëzim i tretë, ndërkohë që zbashku keni qenë dëshmitar se ditën e hënë është dorëzuar kallëzimi për inceneratorin e Tiranës dhe dje për inceneratorin e Elbasanit. Për më shumë se një orë e gjysë, kolegët tuaj kanë patur për para tyre të akuzuarin kryesor të një grupit përbër nga kryeministri, ish ministri i financave, aktualisht ministri për ndërtimin, ish ministri i ekonomisë dhe infrastrukturës, Damian Gjiknuri, kryetari bashkisë së Tiranës, dhe individ pjesëmarrës në këtë skemë jo thjesht korruptive, por mafioze, i pari këtij grupi për një orë gjysmë sot nuk ka dhënë një minutë të vetme llogari për atë që tashmë është një kallëzim zyrtar penal për vjedhjen e shekullit. Mbi 400 milion euro të shqiptarëve për tre afera korruptive, të cilat vetëm deri sot i kanë kushtuar shqiptarëve plot 75 milion euro të taksave të tyre. Arsyeja pse i ka bërë bisht edhe sot pyetjeve që ka dy javë që nuk i përgjigjet, është zbuluar në vendimin e djeshëm të qeverisë për të prezantuar buxhetin e vitit 2021. Buxheti më i papërgjeshëm në 30 vite, gënjeshtra më e madhe në 30 vite, por edhe tablo më e qartë e Edi Ramës në një anë dhe gjithë qytetarëve shqiptarë në anën tjetër, përballë njëri tjetrit, shqiptarët përballë një njeriu që edhe në muajt e tij të fundit të pushtetit vazhdon të zgjas dorën e tij në xhepat e shqiptarëve dhe të vjedh paratë e tyre për koncesione, për PPP dhe afera të tmerrshme korruptive si ajo e inceneratorëve.